Është që luftu të hinde në Palatin e Kongreseve, panajiri 27 i librit Tirana 2024, ngjarja me shënuar për kulturën dhe letërsinë shqiptare. Nga 13 deri në 17 nëntor, publiku mund të vizitoj stendat e shtëpive botuese, të takohet me shkrimtarët dhe përkthyesit, të blej botime me çmim të reduktuar, por edhe të marrë pjesë në aktivitetet promovuese. Këtë vit në Panajir marrim pjesë 90 shtëpi botuese, 25 prej të cilave vinë nga jashtë Shqipërisë, nga vende si Maqedonia, Malizia apo dhe Kosova. Për kryetarin e shoqatës së botuesve shqiptar, që është edhe organizatori, ky 27 vjetor i Panajirit lidhet me një moment simbolik, atë të 80 vjetorit të çlirimit të Tiranës. Është një gëzim veçanërisht për të gjithë ne, punëtorët e ditë, botuesit, shkrimtarët, përkthyesit, profesorët dhe mësuesit, por edhe në radhë parë për lexuesit, që ne në nëntorin e 2024 kemi mbledhur përsëri në Pallatin e Kongreseve për të festuar, por njëkohësisht për të dëshmuar të gjithëve punën e madhe që bëjmë të gjithë ne në shërbim të lexuesve, në shërbim të kulturës shqiptare, në shërbim në radhë parë të brezave të rinj, në shërbim edhe të shkollës. Një vend i veçantë në këtë panajir, edhe nga botuesit, i kushtohet librit shqip dhe letërsisë për fëmijë. Dhe letërsia shqipe sfidon me emra të rinj edhe që mendoj, edhe ata të traditës, po edhe të rinj, do të konsolidojnë dhe do të jenë e ardhmja e librit shqip. Unë mendoj që sot në Shqipëri shkruhet një letërsi e mirë, dhe duke qenë se kam përkthime shumë të mira nga letërsia botërore, kur i krahasoj edhe me librat e autorëve shqiptar, them që nuk kemi aq larg. Për autorët për fëmijë, unë them që t'i ftoja të gjithë autorët e librit shqip për fëmijë, të jenë më prodhimtar. Të jenë më prodhimtar edhe të jenë më të themi më bashkëkohor. Gjatë panajirit këtë vit është parashikuar të mbahen rreth 100 veprimtari dhe 60 promovime libra shtërinj. Ndërkohë, siç tashmë është bërë traditë, një uri e veçantë do të ndajë të shtunën edhe çmimet e panajirit për veprat më të mira të vitit.